Ndërsa qeveria e cilëson të ka përcyer rrezikun nga pandemia COVID-19, Kryeministri Edi Rama dhe Ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastir Liu u rikthye në Spitalin Shefqet Ndroqi, këtë herë për të inspektuar repartin e ri të kardiologjisë. Ministri e Shëndetësisë foli për kapacitetet dhe repartet e reja që i shtojnë këtij spitali. Tashmë edhe shërbimi kardiologjisë përmbyll një cikël shumë të rëndësishëm, duke siguruar që në momentin që futet në eficiencë si shërbim të realizojë mbi 400 ndërhyrje operatore në vit. Gjithashtu edhe me një reanimacion të ri që do të përgjigjet të gjitha rasteve që do të operohen pra me probleme kardiake. Më herët, Kryeministri Edi Rama ndoqi prezantimet e një tjetër grupi aplikantësh për nismën gati për Shqipërinë, ku do të përzihen të rinj, të cilët kanë studiuar jashtë shtetit dhe kërkojnë të rikthehen për të kontribuar e punuar në vendin e tyre. Ja keni treguar se keni treguar prindërve kjo s'ka rëndësi. Rëndësi ka që ta keni mirë atë që ju rreth zemra kur e mendoni.